Më lini t'ju flasun, t'ju them fjalë vjeshëri, në punat se në furtun. Të derdhën lëkurën tënde pikuar pesësh. Një portret ka me javar hanës në murë të andrave të vetëta. Vërtet, poezinë dua shumë, edhe më vjen mirë kur dëgjoj që lëvrohet poezia, është e qelqt, është si dashuria, kështu që kurdo herë që do të më thrasin për të recituar poezi, unë nuk do të them asnjëherë jo. Më pëlqen shumë dhe nuk më pëlqen ta quaj thjesht mbrëmje poetike, po më pëlqen ta quaj teatr poezie. Po një teatr këtu në një ambient ku ndërthuret poezia me këta njerëz kaq të bukur. Më ka gëzuar shumë kur më tha që në Gjirokastër është ngritur një rrjet i poezisë dhe i teatrit dhe këtu recitojnë të gjithë dhe më duket një gjë speciale. Si që është vetë Gjirokastra special? Kemi një pjesëmarrje shumë të mirë dhe vërtet jam i gëzuar dhe i kënaqur që rrjeti ynë i miqve të poezisë dhe teatrit funksionon. Kjo është një pikë kulminante sepse është në 17 vjetorin e Gjirokastrës në UNESCO dhe më vjen mirë që në fundit dëgjohet fjala, sepse fjala është ajo që në përfaqëson dhe është mesazhi më i mirë që mund t'i japim qytetit, qytetarëve, njerëzve, po edhe njëri tjetrit. Është një mbrëmje veçantë në fakt që zhvillohet unë në Gjirokastër, patjetër që Gjirokastra ka shumë traditë, ka shumë kulturë, në vetvete mjafton që të ecësh në Gjirokastër për të kuptuar çfarë traditë përmban Gjirokastra vet. Është një mbrëmje që do të përmbledh gjithçka, do përmbledh poezinë, do përmbledh dhe patjetër artin e mirë fillt këngë të vjetra shqiptare që unë do t'i sjell sot në version piano vokal, patjetër gjithashtu do jetë edhe Nikol Çabeli, një zë shumë i mirë që ka dalë nga Gjeniu Vogël, kështu që është një mbrëmje për të mos u humbur dhe si gjithmonë mbrëmjet e mira dhe ato të artit vërtet janë të mirëpritura jo vetëm Gjirokastër, por kudo që pëlqejet arti vërtet. Did you already?